Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë duke bërë përpjekje kolosale për ta shkëputur Serbinë nga Federata Ruse dhe ta shtyjë atë drejt krave të perëndimit. Mirpo presidenti serb Aleksandar Vučić nuk ka ndërmend të heqë dorë nga konsultimet konstante me ambasadorin rus Aleksandar Bocan Harçenko. Në një postim në rrjetin e tij në Instagram, Vučić njoftoi se me ambasadorin rus pati bisedime rreth situatës në Kosovë dhe se Serbia do të vazhdojë marrëdhëniet e saj të forta me Rusinë. Kujtojmë se kohët e fundit ambasadori rus ka arritur paraqitjet e tij nëpër mediat serbe, ku vazhdimisht ka inkurajuar Serbinë të mos e pranoj plan propozimin e BE-s për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Ambasadori rus e ka quajtur propozimin e Bashkimit Evropian njohje të Kosovës, të cilin Serbia nuk duhet ta pranojë.